Rreth 60.000 banorë të Bashkisë së Krujës tashmë do të marrin shërbim shëndetësor më cilësor pas përfundimit të plotë të rikonstruksionit të Spitalit Bashkiak Stefan Gjoni. Ministra e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale Evis Sala gjatë inspektimit të ambienteve të reja të këtij spitali theksoi rolin e shërbimit shëndetësor cilësor pranë vendbanimit. Këtu është radiologjia, kjo është pajisja e re. Strukturat i pan, burimet njerëzore janë të rëndësishme, pa burimet njerëzore pastaj struktura ngrehet e papërdorur dhe menaxhimi. Një menaxhim i mirë çon një rezultat shumë mirë te pacienti pastaj. Është bërë investim me ndërtesën, është bërë investim me personelin, gjërat e mira dhe të mund të bëhen në spitalet e vogla. Rikonstruksioni i Spitalit të Krujës është investim i Ministrisë së Shëndetësisë në bashkëpunim me Bankën Botërore. Me një kapacitet prej 84 shtetërish, Spitali Bashkiak Stefan Gjoni ofron shërbime të specializuara radiologji, kirurgji e përgjithshme, pediatri, obstetri, ginekologji, urgjencë mjekësore e të tjerë.